Presidenti Ilir Meta ka refuzuar dyherë ftesën për t'u paraqitur në Komisionin Hetimor të ngritur nga Parlamenti për shkarkimin e presidentit me akuzën e shkeljeve kushtetuese. Komisioni ka dhënë afat nga data 18 deri në 24 maj që të vendosë se kur do të jetë i pranishëm në seancën dëgjimore në ngarkim të tij. Në një letër drejtuar kryetarit të kuvendit, presidenti Ilir Meta e cilëson të palishëm Komisionin Hetimor të nisur ndaj tij. Ai shpreh se tashmë kanë përfunduar afatet kushtetuese. Ky kuvend tashmë pas zgjedhjeve të zhvilluara më 25 prill 2021 ndodhet në një periudhë tranzitore që i duhet të qëndrojë në detyrë si një detyrim kushtetues, por nuk ka as kohë dhe as legitimitet të ndërmarrë iniciativa për asnjë lloj veprimtarie hetimore ndaj askujt dhe për asnjë arsye. Në material thuhet se komisioni nuk mund të ngrihet 4 muaj para përfundimit të mandatit të kuvendit, e po në këtë frymë nuk mund të vazhdojë pas diskutimet. Duhet ta ketë të qartë që askush, brenda dhe jashtë vendit, nuk mund të gënjehet e mashtrohet se kjo është çështje etike dhe retorike. Jo, kjo është vetëm çështje sovraniteti, shkruan Meta. Kryetari i Komisionit Hetimor, Alket Hyseni, në përgjigje të kësaj letre të Metës, tha se çdo shkresë e Komisionit Hetimor është totalisht e bazuar në kushtetutën e Republikës minimalisht, në rregulluarin e kuvendit në ligj. Komisioni Hetimor do të mbyllë zyrtarisht punën më 24 maj, pas dorëzimit të dosjes së plot me të dhënat mbi veprimtarinë e presidentit të Republikës, Ilir Meta. Ky është komisioni i dytë hetimor që ngrihet për hetimet e shkeljeve kushtetuese për Ilir Metën, brenda 2 viteve, ku majoranca kërkon shkarkimin e tij nga detyra.